Protestava vazhdon, tension tek ekonomiku, studentët vijojnë ngujimin. Protesta e studentëve vazhdon të jetë aktive dhe shumë prej tyre shprehen të vendosur për të vijuar kauzën, duke shtuar se nuk do të të rriqen deri në përmbushjen e kërkesave të tyre. Pas protestave në rrugë, studentët tashmë kanë zgjedhur një formë tjetër duke u ngujuar brenda ambienteve të fakultetit. Së fundmi janë shënuar dhe përplasje tek Fakulteti i Ekonomisë, ku krahas bllokimit të derës janë nxjerrë jashtë dhe punojnë si të administratës. Studentët kanë bllokuar derën hyrëse të fakultetit me karige, si shprehje rezistencës dhe vendosmërisë në pikat që kanë parashtruar për qeverinë. Gjithashtu, studentët e Fakultetit të Ekonomisë kanë publikuar të dhënat lidhje me një votim që kanë kryer, teksa nënvizohet se shumica dërmuese tyre vijojnë qendresën.